Zoti Berisha, procedura kërkon se përpara komunikimit të akuzës në spak, ju duhet të merreni në pyetje mbi dosjen Partizani. A do të përgjigjeni pyetjeve të prokurorit posaçëm apo do lexoni një deklaratë përpara tyre? Avokatit. Këtë pyetje drejtoja avokatit. Unë, ky është qëndrimi im ndaj prokurorisë politike private të Tiranës. A parashikoni që të rëndohet situata juaj me akuzat të tjera, apo parashikoni që të dilni dhe të akuzoni për të njëjtën akuzat për të cilat kanë qenë? Një lloj siç u kam thënë ditën e parë, të garantoj që në Shqipëri dhe në gjithë botën nuk ka linë asdia sot, a i kështu apo ashtu, që mund të gjej qoftë një dokument pro fakt të vetëm të korrupsionit sanibilisht. Jam njëri liru. Jam njëri liru.